Unë jam një djalë shqiptar e me gjak kosovar. Amanet ma ka lon t'parët një flamur kombëtar. Shumë një natë shti e kom kalu be non, se më ka në n'ondër të parët tonë. Unë ngrita në komë i përshëndeta, ata fillun të më pyt për trojet veta. Zor më ka ardhë be non, me ju thonë që s'janë ma troje që i keni lonë. E unë eci, eci nuk e di, çfarë përgjigje t'ja parve të mi. Më pyti stërgjyshi, ku ma keni lonë kufinin? Ku ma keni lonë Shkupin, Preshevën e Ulqinin? A s'ju duk pak gjaku për flamur, pse, pse ma keni bo Shqipnin rrëmuj? Pej Presheve e n'Janin, më ka thonë gjyshi o Shqipnia. Amanet ma ka lonë kur, po kur mos ndrohet komsia, se gjallë apo dek nuk ka si Shqipnia. A Shqipnia është një vend i vujtun plot, një vend që ka vizione, një vend që ka nevojë për bashkim, ma e ka nevojë gjakut bashkohet që nona pi bijes mos largohet, ka nevojë tokat mos ketë kufi, që Kosova t'jetë Shqipni. Tash, veç edhe një fjale nuk du tjetër, po t'lutna me ma thy qatë kufinin e vjetër, se veç Shqipni etnike nuk ka tjetër.